Pse Olim është vaj shëndetshëm? Sepse Olim përmban yndyrna të pangopura dhe plot vitamina. Un jam vitamina E, vitamina e jetës. Un bashkë me Olim kujdesemi që organizmi juaj të jetë sa më i shëndetshëm. Mendimin time, Olim forcon strukturën kockore dhe parandalon disa sëmundje. Dërsa unë jam vitamina A, Olim kujdeset edhe për shikimin e syve tuaj. Olim nuk përmban asnjë element të dëmshëm për organizmin e njerëzit, as kolesterol. Ja pse është e shëndetshme të përdorosh Olim, sepse Olim kujdeset për ju.